nani duhet kuptoj diçka, në 3 orë u bllokua çdo komunikimi, çdo strukturë të policisë apo vetëm të strukturave në veri? Është antena është në e vendosur në pjesën e Mitrovicës, në skajin e Mitrovicës jugore, po është në fshatën e parë apo të fundit të komunës së Zveçanit dhe e ka patur mbulueshmërin deri në pikat 1038 të territorit të Republikës Kosovë, pra deri në zupën Botakë dhe në Leposavec. Pra gjatë kohës së komunikimit ishte vetëm pengesa e komunikimit në 3 komunat veriore, sepse aja antena ka mbuluar vetëm hapsirën në 3 komunave, Zupin Potok, Zveçan edhe Leposavec, dhe vetëm veshtërësit ishin të diktuar nga ona strukturave të shtëvujisë të policisë e Kosovës në atë pjesë, por që policia e Kosovës e ka edhe planin B dhe planin C të komunikimeve alternative, por nuk po lëshohëm në pjesë të detajit. E patjetër, por, Adrizan, çfarë mendon ti, ose le themi cilë skenari më ke, çfarë mund të ndodhë në këto 2 orë gjysmë, 3 orë? Pra, bas sabotimit të antenës komunikimit të forcave të policisë së Kosovës, çfarë mund të ndodhë? Ne mund të themi pra, mund të jenë futur sende të palishme armë, pra mund të jetë përdorur ky boshllëk për gati 3 orësh për të përgatitur diçka tjetër? Pra duhet të arrim të mendojmë deri këtu? Ne do duhet të arrim të mendojmë në dy drejtime. Në njërën anë që kam patur levizje të strukturave të caktuara nga pjesa serbisë përmes formave dhe formacioneve kriminale në drejtim të Kosovës, futja gjysendeve të cilat i potencuar të qendrave kriminale, qoftë armatim apo qoftë edhe substancat e tjera të kontrabandës, kjo është një nga opsionet, por pjesa kryesore mbetet të aspekti i kalkulimeve matematikore ushtarake. Pse pe përdori këtë termi matematikore ushtarak? Pra është dëmtuar antena e komunikimit në pjesën veriore dhe strukturat përkohëse të sigurisë të pjesës së Serbisë në literaturën shkencore e matin kohën e reagimit dhe sanimit të problemit. Dhe duke ja ofruar një kohën e reagimit 3 orë për të rikthyer komunikimin, kjo domethënë në aspektin ushtarak kalkulohet mundësia e veprimeve të njësive diverzante brenda një territori, duke ja pamundësuar komunikimin me strukturat përkohëse. Pra, ky është ndoshta edhe qëllimi primar dhe sekondar i strukturave të sigurisë të cilat e kanë dëmtuar përmes veprimeve diverzante, por mbetet për të parë nga pjesa hetime që duke ndodhur nga ana e prokurorisë speciale e Kosovës në bashkëndim me drejtorinë kundër terrorit të policisë së Kosovës. Ok, Drizan, duhet ndalem pak tek një analize Institutit Robert Lansing, ulumtimi i tyre flet për mundësinë e prishjes së bilancit sigurisë në Ballkan, duke provokuar një konflikt të mundshëm ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, thuhet në këtë raport. Ky institut ka parashikuar se ka gjasa që Rusia të nisë një kryengritje të armatosur në Serbi për të nxitur Beogradin që të pushtojë Kosovën. Po ashtu përmendet edhe shtimi i prezencës së ushtrisë serbe në kufirin me Kosovën, gjë që sipas tyre konfirmon raportet për punë përgatitore për operacionin. Këto raporte sugjerojnë se Rusia mund të ketë sjellë një grup të inteligjencës ushtarake në Beograd për të konsultuar dhe koordinuar me serbët. Shkrimi më tutje përmend paralajmërimet dhe kërcënimet fakt për luftën e tretë botërore, por Drizan, çfarë është ky raport? Raporti i Robert Lins Institute është një institut në Shtetet Bashkuara